cili artist, apo artistet ta ka bërë jetën ferr? Marcela Çibuku, ajo është një nga miket e mia më të mira. Ne kemi punuar bashkëtori me dashurie. Domethënë, Marcela të merr në mëngjes, në ora 7, të merr në ora 2, të merr dhe në ora 4, nuk jesem të siguruar që ka marrë në ora, të ka marrë në ora 2 apo jo. Preokupohet për çdo gjë, si e kam të, si e kam atë, bën panik, ndërkohë shumë e dashur, shumë detajiste, është Marcela është e papar. Domethënë, ja kam thënë dhe në sy këtë gjë, kështu që s'ka nevojë të ngjitesh. Është e qartë ajo. Është e papar, po fakti që e dua shumë e toleroj. E toleroj sepse e vlerësoj shumë si vajzë njëherë, si vajzë e vlerësoj pafund, po si artiste. Është larg, ka një nivel shumë lart artistik.